Me dije edhe një vretje me reagimin ndaj medjave, nuk mund të reagoni ashtu ndaj medjave, duke i qëlluar me regulorën e kuvendit. Ju lutem etik këtu në sallë dhe respekt ndaj medjas lirë. Jo, po, pa tjetër nuk mund të riun pa reaguar të kësa shohë një veprim të tjilë. Vazhdojmë, Zoti Petrit Vasili, fjallat. Jo, më s'ka nevoj të hapë mikrofonin, pëse të hapë mikrofon? Jo, sytë mi me gjithë gjithë lyke shohen shumë. Jo, nuk janë kameraman të mi, po janë kameraman të medias lirë. Po ti e beson vërtet, e beson vërtet të që thua. E beson vërtet të që thua. Ulun vënd, zotin, o ka ulun vënd. Zotin Petrit Vasili, fjala për ju. Po.